Xhamet bota shonti. Aja më në fajnë. Jo. Edhe unë tash, tim, jo unë ti po ti mu se unë mbur, ti mu po mësën, do gjona, do shka, po të adine, për të mirën teme je kam mësën, ti mu je kam mësën. A unë ti të malësore, që që po tëmë, unë shumë sena kum ka përcy, milione kum pas, ti e pare malësore që po më thu që ta fjallë. E ti thu, femna, ka ndash vesh më falë një shverë më një qimje. A unë kam qef me jetu me ty, e jo vetëm për qatë punën, po në du me pas për veti. Ja. Ti më thu muan, ja. Du me pas për veti, jo me dam me kej shushnin që tu në TikTok. Ja. E, ne, se, vër. Ka shku një javë, së të kumë thirë në heq. A din, së të kumë thirë. A në anë një qifësha, pëse s'pe që anë lakin. Shoni muzika. O, kini më pëshurë të kini.
penalin po shkëm po vim po flet. E koj majsore, koj me madhe, o ti o isha sonte, ty ber kam e të knaqe. E kam e të knaqe. O jo, ishe, ha, qako, së si janë këtë marrë me. E të një, a është në i qeftë atë, a? A qa? A, ja ke qëllu, më tash, ja ke qëllu, ja që i verab që tash. Po për të që tash, një djoll, a djoll e këtë qika. Ja, ma së ja ke qëllu, në në një qifshë. Bravo, a, qika jemi e badjova. E qika në nëso, moj ma bicin, o kjo maj sora, hajde. Në të rrishë në vohë, në dejnë jash. Në ka rrë, dhe kënë vohë, se jem ka. Pesinit ka që qika jeme, Allah e trojë të e bi. Amen. Amaj qika jeme. Për që ta nëna s'ka dash me shti, që të vesh nëna ka dash vet me hi. A, nënën, a shka ki nënë moj majtësore. Ta hëngë të vijtë që nënën. E nëna isha ma në tybe o qilove, o shumë o kushi, e mjë vtregu, rindam-dam. Ta shvi, ku ku që që jëmë bu sinet, ma bëni Allah, e preva këj. Pas në bëva nona, ty bëve sinet, e bëve sinet, o moj majsore, o moj bukuro, shë, ding-dong-dong, ding-dong. Qa që ka e me bëft mirë? Jem Veti ka thënë bashtjellës,